Situata epidemiologike në gjithë malin në zi nuk është edhe shumë e mirë. Dallojnë komunat nga komunat sa i përket edhe rasteve të cilat janë aktive me COVID-19. Si qëndron në situata në komunën e Tuzit, në lidhje kemi Dr. Halil Dukovic për të mësuar pikrisht për këtë çështje. Përshëndetje, doktor. Përshëndetje për ju dhe për gjithë dëgjuesit e juve. Faleminderit që jeni me neve në lidhje. Si e keni situatën? Pai, situata në komunën e Tuzit nuk është e mirë. Me këtë situatë nuk më dërëte me kemë knaqën, sepse për çdo ditë kemë rritje dhe smunje dhe me virus të ri, koronavirus. Edhe në duke se sjellje e të gjithë neve nuk shkon në drejtim me ujë numërin të infektuave, po më duket me donë të puna tona si një panol të kuj këta tjetër. Për ata, thomë se e besoj se në të kohë tashëm do tjetë edhe marë numëri i maj mafë të infektuame, dhe e kur nuk e di kemë pa tanë varet për i cilës sonë. Do të thotë nuk është se kemi qenë të gjithë, jo vetëm në komunën e Tuzit, por edhe më gjërë nuk kemi qenë të ndërgjërsuar sa i përket koronavirusit? Pa i të gjithë duket nuk sjellën jo ashtu si janë propozimet e organeve të mjekësisë, por duhet më thonë se na parëm komunën Tuzit që je kemë palët për të lasin e parë ma të fështirë duket në malë të zi, nuk kemë pësua shumë. Në duke se qpejt jenë popullit që qpejt harrojmë do punë që nga kanë nëllë, e për qdo dit nga i shohim do adetet tona që nuk mundena mi ljargua barën me kohë të epidemisë. Po shohim se shkohet në hatra, po shkohet se po shkohet në vizita, po shohim se gjithë ato punë që i kemë bënë para koronavirusi. Pra po thomë, në duke se sjela në ashton si me panohë dikuj tjetër e jo ne edhe e këtu. E na, në faqë këtë si, kemë për kështo ditë rritjen e numrit, duhet mu përkujtua se në të lasin e pari kemë pa 37 infektuar, e s'kemë pa asë një vdekur, na të sot i kemë pa krye 350 që janë infektuar. Me fatë mirë që shumica janë shnosh, e janë mirë tash, por kemë pa krye 80 që janë aktivë. Edhe me faqë këtë si kemë kartët e tashtë që kanë pekur për e kësaj smunjët. Këtë me thonë, në atë prosjekte malit të zi edhe na jem aty, por ata do me thonë se asë na nuk i përdorim të gjithë ato mund që ka duhet për mërojt për e këti virusit. Të jemi më të kujdesshëm do ishte mirë. Në Tuzë është hapë edhe qendra COVID-19. Sa ka qene nëvojshme kjo? Shumë e nevojshme, të tashën s'ka qendra për komunën e Tuzit në Zlatic në Podgoricë, por kemë pasë shumë qytetarë përnë nuk janë kanë të interesuam me shkua atje me të manë angushve e male, për ata me atë kapacitetet se në kemë e kemë vendosë se me qitë ambulantën e koronës në Tuz do tjetë efekti mirë. E la ta përgjokësia kalzua bolë mirë, që aty ditë ambulanta punon që është ora 9 në ora 17 ma ditët, edhe pacienta edhe njështë ka edhe me faqë kësi kemë bol atëve që kanë dajtë pozitiv. Duhet më fanë se aty i banë edhe testin në koronavirus, edhe ata që ka jenë trepë kemë marë shumë të infektuam se që kemë menua se që janë podatë ka që i fitojnë për institucionëve shëndetësorë. Si do të funksionoj kjo qendër? Është ndarë nga pjesa tjetër? Po, të gjithë ata për ata pak kemë levonua dhe që i kemë organizua të gjithë se në zbuzojnë një përzi e pacienta që janë me COVID me këta që janë me COVID. Për ata e kemë doa si një pjesë shtepit shëndetit në Tuzë, edhe ata s'kanë asë pak kontakt me këta tjerë pacienta. Ata janë si t'izoluon, edhe të gjithë ato standartat që janë propozuon për këtë smunje, i kemë plëcua, atër ja kemë nisë me punë, me COVID ambulante. Keni kuadrë të mjaftuashëm? Paj, shumë pak, s'kem kuadrë, jenë tre mjekë që punojnë tash në shtetin shëndetit e Tuzit,
Njëri angazhohet non-stop në Covid ambulant, e dy punojmë për dy smjena, shumë jenë pëllullun, dhe kur kemë më mujtë kështu me e pëllotësua këtë dëshirën e jonë kemë më pa, por e besoj se edhe qytetarë do të në animoj pak me sjellën e tyre. Me ndërgjësimin, ndoshta do jetë më mirë. Si funksionon qendra shëndetësore, ambulanca në Tuzë, do thot vizitat edhe vizitat për sëmundje tjera janë të gjitha në nivelin e duhur? Po, dhe tash komplet kemë funksionua ashtu si duhet, punojmë në dy smjena, që është ora 7, natë dhe ora 21 prame, edhe dhe tash kemë pa problem me i plëcuat të gjitha ato obligime që i kemë. Por prapë po thëmë, shumë si kohë dhja tash pjo epidemi, edhe shumë jemë të lëllun të gjithë, pa pushim, atë pak, se punojmë 7 ditë në javë, edhe për ata një lëtje të gjithë qytetarëve me në animua, e kam në animua më shumë të ashtu kur i nimojnë edhe vetit, muroj pak ashtu si propozojmë edhe që non stop për sërim si duhet muroj. Ky do ishte një mesazh i juaj i tani për fund? A për fund të gjithë qytetarëve, ruajnë vetin se ashtu e ruajnë edhe tjetër ka. Mos harrojmë se këta të posaqë, këta të rikë nuk ruhen, se ata tri të gjithë një kemë edhe të pleqë të shpia, e kjoj virus në të poshohim maj rëzikshin për pleqë. Por gjithë ashtu, asna nuk e dim të gjithë për këtë virus. Për ata poshohim se povdesin edhe pleqë, por povdesin edhe tri. Për ata roni e veti të ashtu i roni edhe familja të e veta, edhe dashamirat edhe të gjithë tjetër qytetarë. Unë ju falenderoj, doktor, që keni ndarë kohën tuaj me shikuesit e televizionit e UTA. Gjithë të mirat dhe shëndet. Faleminderit edhe ju, edhe të përshëndetje për të gjithë qytetarë të Ulqinit edhe të gjithëve i porosi ruani vetin që ashtu e ruani edhe tjetrin prejtëvit. Shumë faleminderit, gjithë të mirat. Me të mira. Me neve në lydhje nga Tuzi ishte mjeku Halil Dukovic për të mësuar se si qëndron situata atje. Bëjmë një shkëputje të shkurtër dhe rikthehemi pas pak.